Kërkush s'të do, ishin të gjithë për Luizin, Olta përballet me publikun. Për produksionin Big Brother VIP Albania 2 ka mbaruar, për publikun ende nuk ka mbaruar. Armiqësia vazhdon edhe jashtë mes dy ish konkurentëve që s'flasin më me njëri tjetrin dhe pse kanë luajtur së bashku një film me madje janë puthur. Gjatë premierës së filmit në Kosovë mbrëmjen e kaluar, fanset e Luizit janë hakërryer Oltës duke i thënë: "Olta, mos u fry se ty nuk të do kërkush, kemi ardhur për Luizin." Ajo i ka dëgjuar fjalët dhe zgjodhi ti ignoronte, mirë po njerëzit se kanë lënë me kaq, sidomos në rrjetet sociale, diku shkruan se të gjithë njerëzit kishë shkuar për Luizin, megjithatë Olta i ka kthyer me sportivitet. Edhe sikur të jetë tamam kështu, prap shumë bukur ishte, jam kënaqur nga të gjithë ju sonte, shkruan ajo shoqëruar me një zemër të kuqe. Për Oltën tashmë ka vetëm paqe.